Kur unë vi në një vend të tillë dhe shoh bukurinë e krijimit të Perëndis, zemra ime emocionohet shumë. Kjo më kujton veçanërisht këto ujvara këtu. Më kujtojnë shkrimin ku Jezusi tha, prej brendësisë së ti do të burojnë lumenj ujë të gjallë, edhe ai foli për frymën e shenjtë. Fryma e shenjtë banon brenda nesh, edhe ai dëshiron të dërgoj një rizgjim të fuqishëm. Në fakt, kur unë mendoj për vende të bukura, një ndër vendet më të bukura që kam qenë është Belfast i Irlandës. Unë shkova atje edhe zbrita nga avioni. Vendi ishte i bukur, por ajo që më mbërtheu zemrën, nuk ishte bukuria e situatës ku ndodhesha, por ajo që pash kur shkova në Belfast. Ne kaluam pranë një kishe të vjetër, në fillim të shekullit të 20. Atje ndodhej një burr që predikonte dhe njihej me emrin William Nicholson. William Nicholson pa një rizgjim të madh, ai pa lumenj ujë të gjallë që buronin brenda njerëzve dhe Perëndia preku shumë jetë. Ishte diçka emocionuese. Por unë e pyeta pastorin edhe i thash cila ishte karakteristika e rizgjimit të madh që ndodhi. Edhe ai më tha këtë gjë. Ai tha, karakteristika kryesore është ajo e frytit të pendimit. Dëgjoni, kur njerëzit erdhën në njohjen e Krishtit, kur njerëzit u penduan për mëkatet, kur të krishterët i rrëfyen mëkatet e tyre, Perëndia bëri një punë të thellë në jetën e tyre. Edhe si rezultat ata sollën shumë gjëra të vjetura që ata kishin marrë, ata i kthyen ato dhe i restauruan. Kjo pra ishte diçka mahnitse që ndodhi në atë kohë të caktuar. Pendimi i tyre bëri që ata të kthenin mbrapsht gjërat që kishin marrë, të ndreqnin gabimet që kishin bërë. Dhe e dini gjon pagzori, kur erdhi Jezusi. Kur Jezusi hyri, a i tha këtë, një grupi njerëzish fetar, a i tha jepni fryte pendimi. Ata erdhën duke dashur të pagzoheshin me anë të pagzimit të ti, që ishte një pagzim pendimi. Dhe a i tha jepni fryte të pendimit tuaj, edhe nëse do të shohim lumenj ujë të gjallë që rrjedhin në vendin tonë, që rrjedhin përmes familjes tonë, që rrjedhin përmes jetëve tona, atëherë ne duhet jo vetëm që të pendohemi, por duhet të japim fryte pendimi. Kjo do thotë se duhet të ndreqim marrëdhënien me njerëzit që kemi lënduar, që kemi zhgënjyer, ne duhet të ndreqim këto gjëra. Ndaj sot unë dua t'ju them këtë: sillni fryte të pendimit tuaj.